Kjo gjykatore në gjykatën themelore në Prishtinë mblodhi deputet e ish deputet të kuvendit të Kosovës. Deputetët Paleka Itime Kadriaj dhe ish deputetet Teuta Haxhiu dhe Besa Baftiu ndodhen në një aktakus të përbashkët për hedhje të gazit lotësjellës në seansa plenare të vitit 2015. Bashkë me ta është edhe kryekuvendari Glauko Njufca, atëherë deputet i VV-s, por që në seansën e së martës mungoi. Shkaku i kësaj mungese, shqyrtimi fillestar dështoi të mbahej. Që të mos ketë dështime të tjera, mbrojtja e tij pati kërkesë për gjykatën. Vetëm dëshire ta bëj dhe një kërkesë e cila dhe drejt për gjithë procesin gjyqësor në mënyrë që seancat mos shkymen edhe... Seancat shkymen sa në mënyrë një akuzumë. Po, mi po nga gjyqata kërkojmë që seancat eventualit tashme mos aktohen në ditët kur edhe të të mbanë seancat në Kuvendin e Republikës Kosovës. Por gjyqatë si tha se puna e gjyqatës nuk i përshtatet punës së asnjë institucioni. Nga palët e këti rasi, pati edhe prej atyre që kërkuan pajisjen me shkresat të lëndës. Nuk kemi shkresat të lëndës, ma dhe nuk kemi asaktin akuzues. Koha e kaluar nga ngritja e këtë akuzës deri më tani rrezikon që ky rast të parashkruhet, gjë që vlerësohet si shqetësuese si praktik. Ky fenomeni i parashkrimit të rasteve në rastet e profilit të lartë shtetëror është një dogori jashtëzakonisht shqetësuese dhe është për këtë arsye është edhe presion për sistemin e drejtësisë në Kosovë, por edhe vetë shtetin e Kosovës që me rastin e administrimit të këtyre lëndëve gjyqësore të jetë më efikas. Seansa e radhës për këtë rast penal u planifikua për në fund të këtij muaji.